Faleminderit për tyne. Po unë nuk i tradhtoj ata, se unë këtë botën më ma dhonë, unë nuk i tradhtoj shok. A u bone? Nalu, edhe ma dhanë ofertën, edhe nënshkrova ofertën. Bua. Po, e nënshkrova ofertën. Ho, hajde Edhe i bravo, thash, bravo. mirë, mirë, i thash, unë nuk i mshefi, se në me juve ku mi do krejt. Thash, mi, mas ju nënshkru kontrata, thash unë 10 euro i kom gjep. Unë se mi zoti me hecë, se deputet po bona, po nuk kom pare me hecë. A, tha, duhet prej te, prej vetë vete te. Tha, po ta japi iden, tha, hin këtë ditë. Faleminderit. Thash unë, më mujt me hi këtë ditë, unë i kom 8000 në shkollë, nuk më kam më shkollu. Nuk jem kam më shkollu, nuk po leo gjen pa shejt sen, more vallaj veç nuk po di shka më shejt mo, se dhe i mbo kriminali familjes teme. I thash, ja, nëse mi qet 1000 euro, unë e heci, se një 10 ditë duhet pa nol, mi gra kerret e me që diku i kafe, me rajt i kanë. Po. Fushat. Me rajt, me Edhe rajt. s'mjaftoj. Për me go, me rajt, se ku arrena. Po, deshka më vjen keq për tina, po deshka mësova për dikuj. Gjatë kohës një nejt, tha mus, he, mësova. Tha 2 milion, 2 milion ja lypëm Albinit për 3 i vota. Kush tha? Më tha mu dikush. Qaj kryetari e? Po, por, por, zotë, mos mi Ale, përzej okay. sane. Se unë nuk thash. Po. 2 milion, tha ja lypëm Albinit për 3 vota, tha po s'bëjtë mu më vesh. Do më honë, Albini nuk e honë është që të shtos, 2 milion, Albini ka mujtë me propozorin, me x njerëz e me mujtë me mja dhonë partinë e me kontrabadu që të popull. Për qëta, rave Ramush Haradini ti me Luigjin, se e kësha dhonë jetën për juve dyve, edhe apet votën e kom të poshtu me se kom dhonë, ratë ju, e LDK-ja, PDK-ja më qutë të Albin Kurti pa dashtëne. Se kur e kom vetë gërë në të minë, tha navish Albinit, ti shko ka dush, tashti, Ronë që ta, le të dinë dhe mirë me gëntarët, Zoti i shallë rrugës, ka të vini, boni tonë stërpik se që jepni Albin Kurtit. Se kem nevoj me pështu këtë vend. Se i vetmi në Kosovë si ka gjasa me morë pushtetin e me qu këtë vend për para, momentalisht Albin Leje mu Kurti. se ti Tjerë, paska- prej tjerë, prej, ty prej, paska prej, dhënë pare shumë vetëvendosje. Por zotin ngënjo, a i heki shto se Ja, nuk mo, më mo, mo, pëlqen. mo, ja, ja. Pi heki këto tjera, Ja, ja. ngënjo. Unë se pranova ofertën, mu bo deputet, se unë jam i pa shkollë. Pa ta Unë e nalu herë, unë në shkollën fillore ku kom kry, gjysh e theke lokë, s'ka kush mi mirujt lep, thash hajde fol me mësusin Ibrahim, i marrë ke dy zorë së gjuk, ja që e ke mësusit, e mësusit e ke marrë dy javë, mos ma bja hiç këtë djalë. Unë ja ku po sherrën më ti, në shkollë fillore, Po, atë premtu- atë premtun Nalma ata- janë në shkollë Atë fillore. premtun ata, po ka dalë se unë jam moderator, atë premtun ata më të bon, me shkollë. Me shkollë po. Çka? Ti pe di çka po lypti. E. Unë i thash jem pa shkollë. Çka thonë ata? Shkollën e mesme mesme e kom kry, me dysha, me tresha, më falënderes me aty në profesora që më kanë kalu, tha mus na prashit në jara në sen, e shkojsha prashit që ara, ata ma fotëshën dy shtesh, e kum kalu. Unë jam luftëtar i mirë, jam punëtor shumë i madh. Nuk o duhu më ndru Ramush Haradini e këta mu zanotin, o, kuku për juve. A keni bo mencion në foli, vjen dita që foli. E çka të thonë Ma ta? ndrun zanotin, prej punëtorit, ma i mirë Po, që jem e konë, thua marrë, po. tash ti më thanë bënu deputet e merë një rrugë të mirë. Thash, po jam, se nuk po mu i mërnu. Tha, ja, i herë ta fitojmë, ti fitojmë pragën me ka përcuj. Tani tha, kena më bo parë boll, se ti arritim çmimin, kush të merë qeveri, dhe na, mu s'kena më pos parë të dhonë, prej me a. E për shkollë s'na kallzove, a Qysh? Për shkollë çka thanë, çka të kanë Për thonë? shkollë, thash, ka dush dekan desh bojnë. Po, vallaj. Ty, e kom këgja jaran Arsim Bajrami, I love you Arsim Bajrami. Su bëj që dekan për mja morë, s'ti që i kam Dekan bona, vallaj, mos ke edhe pallon para hiç, se është në pyetje politika, milionet janë në pyetje. A di çka ja ku me tu une? Këtë e në gjendje me my gjinë sa kitë që tash, për interes, se këta për interes, pa ka gjë më gjëna brej. Kem kajt me familje, Ramush Haradini, kur e reklamoj nonën, për djem vetë i kajt. A e dim na si, na qojna pak për Ramushin, kom, I love you, më i mirë në botë, për luftë s'ka pas, më të zotin, ka dhonë vllazën, e ka dhonë mund, e ka dhonë e skurë së të zu. Po më si qitë një familje në ushtarët njerëz me kesh përdor gjakun, sa ka përfunduar e titull. Është e dhembshme. Po unë a kom non. Gruaja jeme a ka fëmijë? A ka gruaja jeme fëmijë? Tu i shkollu është për çdo ditë. E nuk kem mbulesë me mbulu për në shkollë më shku fëmia. A ka zot? Na një më era, Po. keni zot. Kom ja thënë qafën, o magarini. Magare, me, me detyru Musa Smajlin, mu bo deputet një pa pikë shkolle. Ku gjo magare jem për shkollën, e zishten. Po jetë me njerëz kanë kry, 40 vjetë shkollën në në shpia, e shiftin den me shu deputet me bo. E Luigj Ademin, po jetë më dhe e Fran Kravati kësa i bjen. Po jetë më e po zotë mos ma bo këta, prej zatë zotit. Albert, ti e i bili mund punën, e vajshala, zëtra, ata zoti, Valla, ke pas ka marr, pas ke marr edhe për pi Vetëvendosjes diçka Po jo, pas kam po marr. Po duket vend temin këto. Na na na, ti më sëm delza, s'ke nevojë. Se valla edhe ty kanë më ta bolla ata se i ka Albini mas.